tani në këtë datë që ne shqiptarët gjithë, jo vetëm Shqipëri, por gjithë rrojet tona, festohen 28 dhe 29 nëntorin, ndërkohë që mbrëm, flitet që në Zubim Potok, Serbët kanë vendosur një sasi eksplozive dhe ka shpërthyer atje, ka reaguar gjithë... Ka bërë dem serios? Më sa di unë jo. Më shumë se sa gjesti që këto gjithmonë janë munduar të bëjnë gabime të tilla, sa janë në situata, ku kemi edhe çështje që janë çështje kontare. Dëgjojnë çik këtu, dëgjojnë çik këtu. Nga armiku gjithçka që pret është e keqja. E kupton? Serbët nuk e kanë fshehur ndonjëherë aty, po më keqja është se janë këto grupet paramilitare që ndonjëherë edhe nuk varen nga shteti. E kupton? Domethënë, kjo urrejtja nacionale futet në shpirtin e çdo personi dhe mund të ketë edhe persona që edhe në mënyrë të pavarur i bëjnë këto akte. Është e rëndësishme që qeveria e Kosovës mundësisht në bashkëpunim edhe me qeverinë serbe të zbardhin si ngjarje. Kush, ky shtek, për çfarë arsye, kur ka gjetur armën, tjera e tjera. Dhe unë nuk besoj që është në një gjë për të shqetësuar me të vërtet, pavarësisht se është thjesht shprehje urrejtjes. Dhe urrejtja duket që... Pra ju thoni, nuk ka gisht politika Vučiće këtë tjerë? Unë e shikoj pak të mundur, vetë, unë e shikoj pak të mundur. Por... Janë iniciativa personale nacionaliste? Mund tjenë, shiko, grupet nacionaliste në Serbi janë të shumët. Të kupton? Por, sigurisht, unë nuk jam duke përjashtuar përfshirjen e shtetit serb, apo të ndonjë segmentit të shtetit serb, por gjithsesi e sigurisht kjo që sa më shumë gëzojmë neve, aq më shumë i dhurohen ata. Në ditën tonë të gëzimit ata nuk kanë gëzim, kanë i dhurim. Dhe kjo është prej i dhurimit.